Teksa Vitali Kroniuk shtrijej me fytyrë për tokë duke u mbrojtur nga zjarri i artilerisë ruse. Ushtari Ukrainas kishte vetëm një keqardhje, që nuk e kishte një fëmijë, shkrua NAP. I vetëdijshëm se mund të vdiste në çdo moment, 29 vjeçari vendosi të provonte kriopreservimin, procesin e ngrirjes së spermës ose vezëve, të cilit po i drejtohen disa ushtar Ukrainas pasi po përballen me mundësinë që të mos kthehen më kurrë në shtëpi. Nuk është e frikshme të vdesësh, por është e frikshme kur nuk las kënd pas, tha Kroniuk, i cili ishte bashkuar shpejt përpjekjeve të luftës, pa menduar për të ardhmen e tij, kur Rusia pushtoi Ukrainën gati një vit më parë. Gjatë një shtëpie pushimi në janar, ai dhe partneri i tij shkuan në një klinik private në Kiev, e cila po heq dorë nga kostoja prej 55 dollarësh të kriptoruajtjes për ushtarët. Klinika ka pasur rreth 100 ushtar për të ngrish spermën që nga pushtimi, thot kryemjeku i saj Halina Strelko. Shërbimet e asistuara të konceptimit për të mbetur shtatzën kushtojnë aktualisht 800 deri në 3500 dollar. Ne nuk dim si të ndihmojmë ndryshe. Mund të bëjmë fëmijë ose t'i ndihmojmë në krijimin e tyre. Ne nuk kemi armë, nuk mund të luftojmë, por ajo që bëjmë është gjithashtu e rëndësishme, tha Strelko, klinika e të cilit duhej të mbyllej gjatë muajve të parë të luftës, pasi Kievi ishte nën sulme, por u rihap pasi ushtria ruse u tërhoq nga zona.